Mirëmbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko. Jemi së bashku si çdo të hënë orën 21 në televizionin Klan Plus. Sonte do flasim për një ngjarje që ka ndodhur një muaj më parë, të hënën e një shkurti të vitit 2021, rreth orës 10:20-10:30 minuta, shkëlzen kastrati 42 vjeç u ekzekutua në një atentat mafios me armë zjarri MP5 me silenciator. Por gjatë gjithë kësaj periudhe ka patur zhvillime të rëndësishme nga pikpamja hetimore për këtë ngjarje. Ne me datën 15 shkurt publikuam dy prej emrave të parë të cilët policia dhe prokuroria e Fierit i dyshonte si të përfshirë në këtë ngjarje, por 4 ditë më vonë me vendim të gjykatës së rrethit gjyqësor të Fierit, dy emrat të cilët ne publikuam u konfirmuan zyrtarisht dhe duke i shtuar dhe dy emrat të tjerë. Gjykata e Fierit ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg në mungesë për 4 persona, dy prej të cilëve janë nga Fushkruja dhe dy të tjerë janë banues në Kamës dhe në Tiranë. E më konkretisht, Albert Zaja, 37 vjeç, banues në Fushkruj, Elmir Tufa, 29 vjeç, banues në Fushkruj, Roland Cara, 39 vjeç, banues në Tiranë, dhe Elson Gjeçuka, 27 vjeç, banues në Kamës. Dhe këto emra kanë qenë pjesë kryesore e raportimeve dhe titujve kryesor të medjave audiovizuale në vendin tonë. Por përse por i merremi me këtë histori? Sepse kemi zhvillime të rëndësishme. Megjithse ka disa operacione të mirë organizuara nga policia me pjesëmarrjen e RNEA-s, forcës operacionale speciale të drejtorisë së përgjithshme të policisë dhe repartit të forcës së ndërhyrjes së shpejtë, nuk është bërë asgjë për kapjen e këtyre personave. Në raportimet e media është folur se një pjesë e personave të shpallur në kërkim janë larguar që atë ditë në drejtim të Kosovës dhe më pas drejt vendeve të BE-s për t'u fshehur drejtësisë. Për personat e tjerë ende nuk ka informacion. Por ne si emision dhe si redaksi e emisionit Uniko kemi gjetur njërin prej personave të shpallur në kërkim, i cili rrëfen me detaje në një intervistë të zgjeruar që ne i kemi marrë atij në terren, aty ku ai strehohet aktualisht, rrëfen me detaje lidhjen e tij me atentatin e një shkurti 2021. A e njeh ai shkëlzen kastratin? Çfarë njohje ka ky person, të cilin ne kemi intervistuar dhe me tre personat e tjerë të shpallur në kërkim? Ky shtetas rrëfen dhe për Audin, automjeti i dytë i cili u përdor nga autorët e ngjarjes për t'u larguar pas atentatit. Mjeti i parë ishte një Range Rover, të cilin u doq së bashku me armën e atentatit, një MP5 me silenciator. Për këto dhe për shumë detajet e tjera rreth zhvillimeve të kësaj periude, të këti një muaj intensiv që pas ngjarjes së shkëlzen kastratit, për cilën ende sot nuk ka asnjë person të arrestuar, ju ftoj të ndiqni këtë intervistë. Do ketë shumë materiale interesante, që nga pamjet filmike, që nga tabulate telefonike apo deklarata notariale, po për të kuptuar më shumë se kush është ky person që është një nga 4 të shpallurit në kërkim për vrasje me paramendim, ju ftoj të ndiqni materialin. Para ditën e një shkurtit, pra rreth një muaj më parë, në Fier u ekzekutua me armë zjarri shkëlzen kastrati, 42 vjeç. Sipas policisë, autorët që udhtonin me një automjet tip Range Rover e dogjën në periferi të Fierit dhe më pas u larguan me një automjet tjetër tip Audi. Informacionet kanë qenë të shumta. Policia pretendon se ka punuar shumë për të zbardhur dhe për të dokumentuar këtë ngjarje. 19 ditë pas ekzekutimit mafios në Fier, policia në një deklaratë publike bëri me dije se kishte identifikuar me prova dhe kishte zbardhur vrasjen e shkëlzen kastratit. Nëpërmjet kësaj komunikate, për cilën unë po ja përcjell
dhe ju jeni vënë në djegni. Policia bën me dije se janë identifikuar dhe shpallur në kërkim katër autorët e dyshuar të kësaj ngjarje kriminale dhe janë sekuestruar dhe dy automjetet të cilat janë përdorur në vrasjen e Shkëlzen Kastratit dhe mbi bazën e provave të grumbulluara nga policia e Fierit, nga prokuroria e Fierit, gjykata e Fierit ka vendosur masën e arrestit me burg për 4 persona. Dhe më konkretisht, për Albert Zajën, 37 vjeç, banues në Fushkruj, Elmir Tufën, 29 vjeç, banues në Fushkruj, Elson Gjequka, 27 vjeç, banues në Kamës, Silvio Alias, Roland Sara, 39 vjeç, banues në Tiranë. Dhe në njoftimin e policisë bëhet me dije se në zbatim të vendimit gjykatës është bërë e mundur dhe kontrolli banesave të këtyre personave. Në përfundim të veprimeve është bërë shpallja tyre në kërkim kombëtar dhe vijon sipas policisë puna për shpalljen në kërkim ndërkombëtar. Gjatë veprimeve hetimore, strukturat e policisë kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale dhe dy automjetet që janë përdorur nga autorët. Bëhet fjalë për Range Roverin i cili ka qenë në momentin kur është kryer ngjarja, një Range Rover për cilin në media u fol se ishte vjedhur në Greqi, dhe një Audi me cilin pretendohen se janë larguar autorët. Sipas policisë, po bashkëpunohet dhe me homologët pasi dyshohet se mund të jenë larguar drejt një vendi të BE-s autorët. Por pse po i rikthehemi kësaj ngjarje? Po i rikthehemi kësaj ngjarje për të kuptuar më shumë. Ne e kemi trajtuar dhe në emisionin Unico gjatë datës 16 shkurt dhe dhamë disa detaje. Për autorët është folur shumë në media që janë darë nga njëri tjetëri dhe janë larguar drejt Kosovës apo drejt vendeve të ndryshme të bashkimit Europian. Por ne po i shkojmë për tek sa historie për të kuptuar më shumë dhe për të qenë në një panoram gjithëpërfshirëse. Sot do kemi një intervistë, një nga më të kërkuarit sot për sot nga policia për këtë ngjarje, i cili është së bashku me tre personat e tjerë dhe i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Bëhet fjalë për Elmir Tufën. Elmir. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Nuk jeni në Kosovë, nuk jeni... Jo, nuk jam Kosovë farë. Nuk jeni jashtë vendit. Jam Shqipëri. Ju keni lindur me 4 shtator të vitin 1992. Po. Dhe me vendim të gjykatës rrethit gjysor Fier, po, ju jeni vendosur dhe duhet të ishit në arrest me burg për veprën penale, vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim. Po. Ju sot jeni në Arrati, po? Po, unë sot jam në Arrati. Ju akuzoni së bashku me tre personat e tjera, Albert Zajën, Elson Gjequkën dhe Silvio Caren, që të keni marrë pjesë drejt për drejt apo indirekt të dota përsaktë policia në organizimin dhe vrasjen, po, e 42 vjeçarit Shkëlzen Kastrati. Një ngjarje e cila ka ndodhur si pas njoftimit zyrtar rreth orës 10:30 minuta në Fier dhe datës 1 shkurt, po, në vendin e quajtur Ura e Sheqit. Dhe ekzekutimi është bërë me një armë zjarri MP5 me silenciator. A mund të na thoni çfarë ju lidh ju drejt për drejt apo në mënyrë indirekte me vrasjen e Shkëlzen Kastratit? Me vrasjen e Kastratit mos u lidh asnjë lloj gjëje. Unë atë ditë un kam qenë në Kruj. Nga ora 7 ca e mëngjesit me datën 1 shkurt kam dal nga shtëpia për të shku dhe në Kruj. Që kishin ca gjyqje, ca miqtë e mi, edhe ishim atje në Kruj. Nga ora 8 un kam qenë në Kruj. Nga ora 8. Aty kam qenë kafe, kam pas ca, ka qenë dy avokat dëshmitar aty që i kam, kanë qenë edhe ca si njofin dhe i njof, kam edhe deklaratat këtu, që gjitha, edhe un kam folë edhe në telefon, para se ngjitem për Kruj kam marr dikën telefoni mik, i kam thonë që jam tu ngjitem Kruj, që kishim gjyqje atje. Ai miku, edhe më tha, ok, më pritë më Kruj, më regull. Kam shku më Kruj, jam ullu më kafe, afer e fajzën bank aty më kafe, ke kafe aty, edhe kam pritë. Edhe ai nuk erdhë, u vundu pak, edhe
kam marr prapë në telefon atë i kam thonë, hajde si jam gruaj. Un kam qeliza telefonike që un atë ditë kam qenë gruaj. Me deri në cilën orë ke qëndruar në gruaj? Deri nga ora 12 e ca, nga ora... Ke qenë fizikisht në gruaj? Fizikisht në gruaj, me kanë pa gjithë, ka kamra që gjitha, kam qenë ke panorama, kam hunger book, kam hy ke posta shqiptare, kam ke big marketi, kam që gjitha filmimet, i kam që gjitha i kam marr, edhe i kam gjitha edhe telefonin që kam përdorë më WhatsApp, që i kam rrallë personëve më WhatsApp, edhe që lizë telefonike nga numri im. Pra, ju, së njaj ka ndodhë rrëth lorës 10.20, 10.30. Unë... Në atë orë ku ke qënë? Në orën 9.12 minuta jam me pamje filmike që jam ullë nge big marketing nga makina ime. I kemi pamje filmike? Po, i kam që gjitha pamje filmike. Nga... Do t'i bëjmë prezent sot? Po, do i bëjmë prezent. I kam që gjitha sepse nga... Sepse ne na interesojnë provat e lëmirë, për te fjalëve ne na interesojnë provat. Në rrasë ju keni pamje filmike, t'i bëjmë publike sot. Unë i kam që gjitha me pamje filmike, me qelizë telefonike, me mesazhe telefoni, edhe me kamera sigurie. Që jam marrë edhe kam që gjithë do me thonë edhe deklarata nga persona që më kanë dhonë. Unë kam bizet dëshmitarë. Së kur e ke marrë vesh në gjarin, në vrasin e shkëllëzën nga zdradhe? Në gjarin e kam marrë vesh kur e ka dhonë emisioni Unika. Aty e kam marrë vesh tonë. Që akuzoheshi ju? Që akuzoheshi mund personalisht. Po jo, si në gjarje, me datën një shkurt, në që rrethana ju njoftuar se ka ndodhur një vrasin në firë? Si është vim nga potralit nga rrjetet sociale, të dhonë këshu. Në me thonë, s'kam lidhje fare për këtë gjohë, thjeshtë kam pa në telefon e a kupta. Ndërkohë në emisionin Unikon keni dëgjuar për herë të pare për përmendje në emrin tuaj. Sepse ju dhe Albert Zaja ishit dy personat e parë të shpallur në kërkim. Në kërkim policor ju jeni shpallur që me datën 5 shkurt, ndërsa me vendim gjykate jeni me datën 18 shkurt, së bashku me Albertin dhe me dy personat e tjerë. Tani, të bëhemi konkret. A e njif një shkëllëzën nga stradin? Jo, fare. Keni njohje ju personalisht me personat të tjerë nga fjeri, nga balshi, nga malakastra, fare, nga zonat për rreth? Fare, nuk njof as një anin, fare. As kam qenë në herë anin. Kur ke qenë në fjerë për herë të fundit? Për herë të fundit, në fjerë mund ketë 6-7 muaj, si kam qenë në fjerë. Nuk ke qenë më? Jo, fare. Tani dalim konkretisht tek provat. E fillojmë me mesazh. Po. Çfarë prova shkeni dhe mund të na i tregoni përpara kamerës? Po. Un kam prova këtu. Këto janë mesazhet. Tani, na tregoni pak çfarë numri telefoni keni përdorur. Po. Numrin e telefonit e kam përdorur, domethënë te telefoni si numër i imi e kam përdorur është 069 65 74 197. Që ka 6-7 muaj ky numër që përdor. Po, e kam në këtë telefon. Numrin të përdorë. Dhe të WhatsApp-i kam një numër tjetër që kam shkrujt mesajt në WhatsApp është 069-36-86-416 që e përdorë në WhatsApp ka i vit gati që e kam të numër. Të dy do më thonë ka edhe këtë telefonin ka i vit që e kam. Në një iPhone të Pro Max. Po, në një iPhone Pro Max. Tani, kalim konkretisht të numra në emër të kujt janë? To janë, i kam me i mishve të mi. Provohet që ju dhe e keni përdor këtë numër telefoni dhe me familjarët tuj? Po. Pra, prokuroria nesër, po. Në rrasë dhe marrë këtë numër, po. Do të akryzoj me numrat e familjarëve të tu, do rezultoj që është këtë numëri në përdorimin tënd? Është 100% e sigur që kam folë me të shpis, me familjarët, me mishët e mi, me kushërit e mi. Viti. Ka një vit që flasë me këtë numër. Me këtë numër. Me këtë numër. Dakor, telefoni. Sepse janë shumë element që do duhet të bashkohen për të nxjerrë në pas gjitha pretendimet tuaja. Dalim tek mesazhet po. Që si ti e provojmë ne që me datën një shkurt po. Ju keni qenë vazhdimisht në komunikim dhe keni qenë në qytetin e Krujës. Po. E fillojmë me numrin. Ja, tu kam po. Te mesazhet WhatsApp-i që kam përdorë domethënë. Tu është data 1. Domethënë në orën 19:20 minuta. Kam folë tu 1 minutë e 28 sekonda, kjo provohet që ku kam qenë atë vend, okay. Kur kam folë telefon. Që keni qenë larë? Po, këtu kam tjetër që i kam rrënë telefon, prapë, me datën 1.2.21, në orën 10.22 minuta. Nuk të shpërgjigjur dhe në 9.29 nuk të shpërgjigjur? Pra, nuk është shpërgjigj, i kam rrënë, po jepe që lisa telefoniku ku kam qenë atë vend, këtë tajnë të WhatsAppit. Kam edhe tjetërin, kjo është avokati,
që kam folur atë ditë që kam pas për me ataku, ka qenë të mpritëm kryuji. Është 9:41 minuta, 9:38 minuta. Kam dhe këtu mesajën mi mikun tim, që i kështë vdek vlaj vetë dhe më shkru mu që për më shku për shokë. Sa po dalë, më thotë, pas ka vdek thot vlaj qimit, se shenkan, se shesh thot në dush, sa dola, thot. Qa është kjo, Elmir? Kjo është, do më thonë, 10:25 minuta, është kjo, do më thonë. Edhe i kam këthejmë 10:25 minuta prapë unë, mesaj, po. Dhe, prit, në këto orë, ju thoni hajde ke shpia, ku keni qenë kam fix qenë në këto orë? Kam qenë në kruj, fix në kruj, në këto orë. Ja, ku a ke këtu, kam qenë, do më thonë, në kruj. Dhe keni vazhduar dhe në orën 10:27, pas ta po, keni folë? Ka këtu, do më thonë, harem, thot muna, harem mitë. I thash unë, hiq, thash jam në kruj, thash me vlan, për vlan e lirit, thash. 11:26 po, është kjo. 11:26 minuta, okej, okay, dhe hiko edhe kjo. Kjo është... Mesaj që kam folë. Është këtu që i kam ra, diku që ka qenë edhe ky për të taku në kruj. Në orën 8:33. Në orën 8:38 minuta, në kruj, kam qenë edhe këtu. Kalion të këti jetë? Po. Tu është me familje, një, pra, me datën një që kam folë me nusën. Tu është. Hiq, më thot muna ma mos rrinë në linë, thot. Hiq, hare, se kam punë, jam të folë, thash. Me silë, thot, pa më përës të thot, se kam... Nuk... S'kam përqunin, thot, me ndrumë drekë. Pra, këtu jemi 11:05. Po, jam kruj. Tu, me këtu mesaj 11:05 minuta... Pra, dhe kjo provohet që po, jeni kruj. Po, jam kruj. Është sigur. Është 100% e sigur. O me që thash në i një këti shani, ti marë se vëndoj thash se jam në kruj. Ja, ku a kem 11:07 minuta. Jam se jam në kruj. Është mesaj. Këtu. A dhe në orën 2:39, a zbrite mon nga kruja? Po. E zbrite mon nga kruja. Të, ka shen, të pyt nusja. Po, me pyt nusja. Kam qenë unë këtu. Prap, jemi me datën 1. Po, prap me datën 1. Kam edhe tjetër. Ja ku kam edhe këtu, kur kam qenë duke hik për kruj sipër. Kam të shi kamra, diku po. Po, kalem tek tjetra. 7:52 minuta. Më shumë nëna intereson ora. Tu i kam që të gjitha. Po, tu i kam që të gjitha, domethënë me këto persona që i kam ra në WhatsApp, ja ku janë me datën 1 të gjitha, shive. Të gjitha rresht janë me datën 1. Tu që i kam ra të gjithëve këtyve personave me WhatsApp dhe ju kam shkruajt. Në mesazhe. Okej. Okay. Kam edhe këto të fundit, ja ku është 12:58 minuta. Prap njëti person. Prapërsisht këtu jam ul nga kruja. Po edhe kjo bisedë ka qenë në kruj sipër. Lart. Ku i kam ra lart. Tani pyetja është, këto janë biseda WhatsApp-i dhe ndoshta është pak e vështirë për strukturat për ta provuar. Me numrin e telefonit. Po. Jo me numrin e WhatsApp-it. 69 65 74 197. Po. Keni kryer ju telefonata po. Dhe mesazhe? Kam kryer telefon që kam qenë për atë person për më shku në kruj, e kam marrë në telefon kur kam dalë për shtëpi u hik, i kam thonë, hajde që jam të ngjit për kruj. Dhe më ka thonë, po, shkom prit atje. Kam shku në kruj, u vunu pat, edhe kam marrë për sëri në telefon. Apo vjesë për jam kruj... Përveç WhatsApp-it keni përdor po, dhe telefonit. Edhe numër e telefonit. Përveç pjesës WhatsApp-it që të regova, kam përdor edhe numër e telefonit, kam folëm në telefon, e kam marrë, kam qenë në kruj, ka që liza telefonike që kam qenë në kruj. Unë nga që kam dalë për shtëpije dhe deri nga ora 12:00 po, përse keni vajt në kruj? Kam vajt se kishë i gjyqi i miku im. Ju banoni në fushkruj vetë, he? Po, unë banoni në fushkruj, sipër, do më thonë në fushkruj. Po? I fshatë fushkruj. Dhe jeni në gjitë në kruj se keni pas? Që kishë i gjyqi edhe për taku këtë aldun, këtë aldun në njofe, e kam shoke për të prezentu me ta, që mund të ndimëm, a që mund të bëjmë. E kuptova. Tani ju pretendoni se keni dhe pamje filmike, po? Po, un kam pamje. Keni dhe pamje filmike? Po, i kam që gjitha. Keni këtu? Po, i kam që gjitha aty, mos e bë, i kam kaluar që gjitha. Po mirë, atëherë ta hapim. E kam dhe me deklaratë që mi kanë dhënë, domethënë me deklaratë notariale që un filani jap kamerat për këtë arsye. Që ti kanë dhënë. Po, po. Sa kamera keni arritur të siguroni? Kam siguru kamera vetë te Big Marketi, se te posta nuk ti japin se nga që janë shtretërore. Dhe te kam qenë dhe ke panorama më thanë që janë fshi, se kjo ngjarje ka dalë, unë kam marrë vesh kur u dhon me emision. Mas 17 ditë. Po si kam si mbas emisioni është dhënë nga data 16. Deri në datën 16 unë s'kam pas asnjë kontroll në shtëpi. S'ka njëri t'ju kontrolloj. Fare. Sepse ju keni qenë kërkim policor që me datën 5. Unë kam qenë ditë për ditë kam pas dalë, ditë për ditë kam qenë fushkruaj, kam qenë tu pi kafe. Me datë 16 kur dolin emision. Po. Vajtët në polici për të interesuar?
Nuk vajta në polici për të interesu. Pse? Nuk vajta në polici për të interesu sepse s'kisha lidhje me këtë ngjarje, s'kisha gjë me këtë ngjarje, un kur ngjova këtë, jam mundu që të lidhem, të marr kamera, gjej kamera sa më shpejt, të marr të mshtjell gjona, do të thon deklarata njerëzve që kam qenë, sa na ditun kam qenë gruaj gjithë ditën. Tani, që të dalim ke pamjet dhe të rikthehemi edhe një herë tek pjesa e bisedës për provat dhe faktet dhe si u mor vesh pastaj zyrtarisht. Ktu po, jemi ke një nga në. Po. Tani më trego pak kush është ky? Ky është Elmir Tufa, ky jam unë. Ky jam unë. Tu kam me të njëjtin kostum? Po, jam me të njëjtin kostum, vetëm se aty kam qenë me mjekër, edhe këtu jam para mjekër. Po, gjithsesi, un kam edhe këtu foton që kam se me mjekër. Këtu është një person me mjekër. Po, aty është një person me mjekër dhe ja ku jam unë, un jam ky. Tu jam me mjekër se këtu jam rrujt, nga kushtet që jam kërkim, jam rruçës. Pra Elmir Tufa me mjekër dhe Elmir Tufa pa mjekër. Po. Në misjaro dhe i herë, Elmir, të lutëm, këtu tani. Tu jam të Big Marketi. Këtu... Tu kam lau makinën ke Big Marketi. Tu jam duke hik. Oke. Okay. Themi të këdhe një herë të tjetra, kur futeni të Big Marketi? Ke para po, dhe tjetë. Po, tu është që ka marrë tu. 9-11 minuta, thot. 9-11 minuta ka marrë të mbarku makinën dhe shife. Kjo është makina juaj personale? Po. To e ka kontrolu edhe policia, ka marrë dhe targën ke shpia. Ja ku jam, sa jam ullë nga makina. Kjo është makina ime. Ja ku jam, me kostum, vetë se aty është me mjekë. Tu keni dalë, jeni në kruj. Tu i kam dalë, kam shku ke posta. Aty në kruj këte posta. 9-11 minuta. 9-11 minuta kam shku ke posta. Kam disa minuta dhe jam këthy. Dhe pastaj në 9-30... E 6 minuta jam këthy. Pra jeni sërish ju? Po, jam sërish unë, ja, po hypë makinë dhe po largohen, po ngjitem prap atje si i për... 9.36 minuta, thotë. Kruj, ato i ishim, do me thonë... Këtu thon, është po, në qëndër të krujës, ku është? Po, rruga, pozicion? Është rruga, do me thonë që shko te bashkia, që shko në ke posta, që hymë bunë qytet mrena, këtu në qytet mrena. Këto janë kamerat e sigurisë. Që ju keni arritur të siguroni. Po, këto kamera janë kruaj. Keni arritur të siguroni kamerat e tjera? Kamerat e tjera nuk kam arritur të siguroj se te posta kamerat i ka, do më thonë që si japin për arsyet shtetit, si janë shtetit, nuk i jep një person, individ nuk të jep. Ndërsa, po shteti i ka marrë këto kamera? Nuk i di, shteti si ka marrë këto kamera, se po të kishe marrë shteti këto kamera, do kishe arrit, i kishe siguru se ku ndodhet Elmiri nga ora 8, dhe deri në orën 12 e ca minuta ku ndodhi Elmiria dite. Po ti kishe siguru shteti këto kamera, e kishe vërtetu shumë mirë se Elmiria dite ka qenë në kruj, ka kamera të panorama. I ka marrë policia kamerat e tjera që ju nuk i arrini të siguroni do të privatisht? Nuk i ka marrë policia. Po ti kishe marrë policia, do e kishe vërtetu shumë mirë se ku ka qenë Elmiria dite. Kur ka ardhë policia për kontrol banese tek ju dhe kur ju kanë tentuar t'ju kapin, flasë? Që familja juajt këtë marrë DNA se për ju kërkojnë? Kontrollin policia me datë se i kam këtu po? Dhe me thonë... Me datën 17, po? Ka ardhë policia, ka bo kontrol të banesa. Unë atë ditët nuk kam qenë më shpi, ka ardhë ka bo kontrol aty, edhe atë ditët dhe me thonë nuk ka bo kontrol për herë të parë për më shpinë time, për në gjarën që ka ndodhë në firë, ajo ka qenë ditë e pare kontrolit shpisë time. Dhe kush ndodhë në banesë në atë moment? Në atë moment ka qenë në banesë babi, mami, dy çunat, nusja, mami, motra. Pra emisioni ju e keni marrë vesh në emisionin uniku me datën po, 15. Po. Me 17 kanë ardhur për kontroll banese, po, se të saktësojmë vetëm datat. Po. Po.
Ndërkohë më përpara nuk ka pas pranit shtuar të policisë jo, apo tentativa për t'ju kapur? Fare, kam qenë gjithë ditën në rrugë, në kafe, aty në lagje, fare. Elmir. Po. Çfarë ju lidh ju me Albert Zajën dhe në ç'rreth ana e njihni Albert Zajën? 37 vjeç. Albert Zajën e njoh në rreth ana se jemi domethënë në një fshat, e kupto? Edhe flasim, rrim, kemi hunger book, kemi pi kafe, e njoh në rreth ana kaq. Thjesht vetëm shok domethënë nga këto rreth ana që njoh si jina në një fshat. Sikur që rrinë quna, dhe më thonë, të lajgjës, rëpë tonë, e kupto? E keni shok të lajgjës. E dini sot ku ndodhët Albert Zajën? Jo, nuk kam dje një fare. Dini qëfar e lidhët Albert Zajën me vrasin e Shkëllëzën Kastrati? Fare, fare. Se qa ka bo, se qa s'ka bo, unë nuk kam lidhje fare me këtë ngjarje, nuk jam dje një fare për asgjë. Po mirë, Albert Zajën kishte blerë së fundmi një Audi. Prej sa kohësh kishte blerë të Audi? Nuk e di, nuk e di. Vetëm thjesht, unë kam nejt me të, kam hongër në bukë, më kam marrë shumë. A keni hyp ju në këtë automjet i cili si pas policisë rezulton të jetë përdorur ditën e ngjarjes? Unë në të automjet kam pës hyp për para, dhe më thonë që e ta kushim. Kur thoni për para, qëfar periude keni parasysh? Sa ditë para ngjarjes keni hyp makinë? 2-3 dit para ngjarjes, ka pas që kam besyp ma të makinë. 2-3 dit para ngjarjes. Po për që para arsye? Po, merte për shumë, nëse s'kishim makinë, leshim lavash të la makinë, merte me shok tjerë, shkojshim, pishim kafe me ta se bashku, hajshim bukë, dhe më thonë me i lajshim i fshat aty. Po ju kishte folur Albert Zajën për ndonjë plan, ndonjë ja. Organizim për vrasjen dhe i personi? Jo, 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 fare, së më ka folë fare. Po kjo makinë ku është blerë, ndje një në tënde? Nuk di. Kujtja ka marë? Nuk e di fare. Me targa shqiptare, me targa të huje, me qëfar targa shqiptare automjetin? Me targa shqiptare ka pas automjetin. Në emrin e vete pa të kalu? Nuk e di këto gjonë. Nuk ishë interesu fare? Më intereson të fare, thjesht vetëm me takoshëm, pishim kafe, hajshim bukë. Me këto mohabete, gjona, këshu fare, s'kam lidhje fare nga këto gjona fare. Jo flasë, po t'pysë vetëm për Audin tashme. Po. Kur ka ardhë në fshat, kur e keni pa për herë të parë Audin? Audin e kem pa për herë të parë, 2 muaj, 3 muaj. Më për parë? Po. Albert Zajën me qëfar merët, me qëfar profesioni është? Ka pës punu ke i shpresa alë këshu, ka pës punu aty është i shpresa alë, po. Ju vetë me qëfar merini? Unë kam pës punu edhe jashtë edhe me imobiliri, kam pës punu këtu më nike me imobiliri. Ju jeni nga Nikla më rëgjë? Si për Nikles, me një fshatë si për Nikles. Të të pyes, Elson Gjequkën është një person tjetër i cili me ndohet që të ketë tjetë pjesë e këti. E njih një Elson Gjequkën? Jo, fare, nuk e njo fare. As si emër, as si ftyrë, fare. Silvio Carën ose Roland Carën, e njihni? Jo, fare. Nuk i ke takuar asnjëherë? Asnjëherë, fare. As rastësisht me Albert Zajën? Jo. Asnjërin as tjetrin? Fare. Nëse ju nuk keni lidhje me ngjarjen e vrasjes së Shkëllëzën Kastratit. Po. Sot është fiks një muaj nga ngjarja. Pse nuk dorëzoheni në polici? Nuk dorëzohen policit për arsye se këtu kam prova, kam gjona, kam dërgu avokat. Këto të shi s'kan arrit marin pami filmike se unë ku jam do dhe dite. S'kan arrit se s'kan gjetë pami apo s'kan gjetë? Nuk kanë shku se po të kishin arrit, se policia do me thonë e ka ditë për para këtë ngjarje edhe mund ka shpallë më kërkim si që po thoni edhe ju për para, jo kur e bo kontroli ke banesa. Po flasim që të kuptojmë proceduralisht, është kërkim policor ai i më përparshëm dhe kërkim me vendim gjykate është ai që është bërë më pas dhe një komunikat zyrtar për cilën unë citova më lart. Bëhet fjalë për këtë komunikat të datës 19 dhe ju që prej asaj periudhe vazhdimisht jeni pjesë ju personalisht, fotoja e juaj dhe Albert Zajës, prin dy fotot që janë siguruar nga media, jeni pjesë e titujve kryesor të mediave audiovizive. Por, policia nuk pëndalet me kajtë sepse me datën 25 ka kryer në kuadrët të njëtit operacion për kapjen tuaj dhe të tre personave tjerë një operacion
me Renean, me forcat operacionale të policisë shtetit dhe FNSH-s në Kurbin. Dhe janë bërë kontrole masive, ku në fushmilot u gjetë një pistolet dhe u ndalua një person. Gjithë to kontrole, gjithë to fakte që policia pretendon, janë të rastësishme ndaj jush? Unë të shetë nuk i di dhe më thonë jo, të rastësishme. Vetëm publiku që nuk të njeftë, nuk të ka dëgjuar asnjëherë. Ka parë vetëm foton tënde pas datës 19 shkurt. Çfar ke për t'i thënë publikut për këtë ngjarje dhe ti provosh ndoshta edhe familjarëve të viktimës, ë? Rolin dhe raportin tënd me këtë ngjarje. Unë në raportin tim në këtë ngjarje i them, domethënë publikut, që un kam prova nga pamjet, siç po e thash më përpara, nga pamjet filmike, nga deklaratat të gjithëve personëve që kam qenë aty te kafja. Edhe gjitha, kam qelizë telefonike, kam mesazhe telefoni, që unë nuk jam i përfshim atë ngjarje që më akuzon shteti. Shteti të ngrehet në kom, të shkoj të marr pamje filmike, ka postën, ka Big Marketin aty ku i kam marrun, ka të panorama, ka që gjitha ku më marr kamera. Ta vërtetoj këtë gjë se unë duhet drejtësi, më jep drejtësinë aty ku jam, aty ku kam qenë kur ka ndodhur ngjarja. A keni pasur biseda telefonike me Albert Zajin atë kohë? Në ato ditë? Natë ditë më ka marrë në WhatsApp në telefon, më ka marrë në WhatsApp, ha që të bo, thash jam krui, hiq. Jam krui. Në qa orët ka marrë në WhatsApp? Ka qenë ora 11 e ca, kur më ka marrë në WhatsApp, më tha ku i je, thash jam krui, thash të u marrë me vlanë i lirë, thash për i gjysh. Pa. A, mirë, më tha më kotë, tha me hunger book. Ja, thash për zotin, jam krui. Kaq. Si çdo ditë herë tjera merë të apim kafe, hajmë buk, u ishim me qunat e shkojshim, hajshim buk, pishim kafe. Po nuk jo tha që mund të ketë tentuar të largohet nga Kosova, të jetë të larguar? Jo, fare, në këtë lidhje fare. E kuptoj, po dëshmit, keni, ju keni edhe dëshmi, ha? Po, që tu, keni siguruar? Po, kam deklarata nga noteri, po. Po, deklarata notariale. Po, deklarata notariale, kjo është e Big Marketit, do me thonë, ty një djali aty, që puno, është menaxher aty të Big Marketit. Dhe qëfar provon? Dhe kjo këtu provon se ka deklaru që më ka dhënë kamrat babit tim, se kam qu babin i ka marrë kamrat atje për me më siguru se ku kam qenë unë atë orë. Po. Është një djali. Dhe kam dhe tjera. Tjetër. Kë ke tjetër? Kam dhe dy vlezëri, si janë binjak, janë kruj. Janë vlezëri, do me thonë, e kuptoj, pa të një emra. Avokati. S'ka problem. E kuptoj, janë të një se... dhe kam deklaru të dy. I ke emra të dy. Që të kanë taku ty. Si kanë qenë me mua aty në kafe. E kuptoj. Dhe të gjitha këto ja keni dorëzuar nëpërmjet avokatit, policisë dhe prokurorisë? Ja kam dorëzuar avokatit dhe avokati po merret me këtë çështje. Edhe këtu kam dhe tjetër përsëri që një person tjetër. Edhe orën, se kur kam qenë në orën 8 me personin në kafe. Po 10, po, 10:25 ti e provon të po, ke qenë aty. Është edhe kjo tjetër, domethënë si thash për këtë të avokatit, domethënë po, që kam qenë atje. Ja ku është e ke këtu me dy kopje që gjitha dhe më thonë. Po, kemi qenë rreth orës 11 në një lokal pranë ja, Raiffeisen nga ora 9. Nga ora 9 që kam qenë... Deri rreth orës 11. Kam qenë në kafe. Aty. Po, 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 në 9:11 ju jeni shkëput dhe keni vajt po, tek ajo posta. Është, ajo nga, do më thonë, nga kafe si kam qenë me këto dëshmitar që kam aty, nga kafe të Big Marketi, ajo është, do më thonë, via i rorë është 500 metra. Në kuptohë. Dhe kam edhe tjetër prapë përsëri, edhe këtë deklarat, ja dhe ku e kam edhe këtë deklarat në orën 9. Se këto persona që më kanë dhënë deklarat kanë qenë aty në kafe me mu. Kanë qenë dhe më thonë urin kafe tjetër në tavolina tjera, po? Shumë e rëndësishme është Elmir, se po e bëjmë bashkë bisedim, është që provohet ora 11, sepse nga fush kruja, nga kruja, deri në firë, me i... Shpejtësisht zakonshme do 1:30 më vaj. Po. Pra në 9:11 rëndësishme është provohet pjesa tjetër e kësaj, nga ora 9 deri në orën 11, 11 e gjys apo 12, sepse çështja është tek pjesëmarrja jote e drejtë për drejtë, por mund të jemi edhe në kushtet as keni marr tani se kjo dëshmi do jepet publikisht. Po. Edhe një pyetje tjetër dhe po insistoj. A keni ju djeni dhe keni patur djeni për
një vrasje apo të keni ndihmuar me infrastrukturë, që nga armët, që nga sigurimi i makinës për ndonjërin prej autorëve të kësaj ngjarjes. Dhe të tregojnë në kamerë sepse është një dëshmi shumë e rëndësishme, ëh. Unë nuk kam dieni fare në këtë ngjarje fare. As kam marr pjesë në këtë ngjarje, as kam dieni, as kam ditë. Unë ndihmuar. Jo fare, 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 as kam diskutuar asnjë lloj bisede për këtë ngjarje, as për ngjarje të tjera, as për lloj gjoje. Për... Fare. Po e përri përsëris pyetjen, pse nuk dorëzoheni në polici dhe kur do dorëzoheni në polici? Në polici unë do dorëzohem kur mund të më thojë avokati. Unë kam marrë avokat dhe po ndjek çështjen, të çoj pamjet e sigurisë që kam filmime. Kamerat, po, po këtu. Të kamerat, si kam me makine me gjitha dhe i kam deklarata që gjitha që më ka kërku avokati, ja kam dhënë dhe të çështje po ndjek avokati dhe... Unë kur të më thojë avokati, unë do dërzohem. Je gati dërzohesh po thot avokati? Po. Më përpara jo? Më përpara nuk kam se më dërzu se këto përdej sa nuk marim pamje filmike, përdej sa nuk shkojnë në kruj, sigurim pamje filmike ke postë shqiptare, që unë në atë orë kam qenë ke postë shqiptare, nga ora 9:12 minuta më jam mul nga makina me pamje filmike këtu. Si të zhduke. Po, si zhduke këtu me pamje filmike, jam mul nga ora 9:12 minuta. Dhe kam shku të posta, dhe kur jam këthy nga posta, ka qenë ora 9:36 minuta, unë kam qenë të posta. Aty ka pamje sigurie filmike. Shteti që kujti marrë, se unë person individ nuk mund t'i marrë, se nuk mi jep shteti mu. Në qartë, këtë e keni marrë privatisht? Unë i kam marrë privatisht të Big Marketi, ku aty ku kam parku makine. Ja, kuptoj. Mirë. Elmir, ne do mbetemi në korrent të zhvillimeve për ngjarjen tënde, po nga ana tjetër unë do doja të intervistoj edhe babain tënd, po, për të mësuar më shumë. Ju jeni babai i Elmirit. Bujar Tufa. Bujar Tufa. Atëherë çfarë mund të na thuash për gjithë këtë të dhëna, këtë vendim gjykate që ka shpallur djalin tënd në kërkim për një vrasje të ndodhur në qytetin e Fierit? Po, ku e marr vesh tonë se akuzohet për vrasjen Fier, e marr, bizitoj me ta, më thotë kam qenë në Kruj, në një gjyq, të i lirë të Hasan Krujt, dhe sa kënet, jem ullë rreth të orës një poshtë, a kam hikë në gjesë, kur kam dalë nga shpia, dhe unë jem ullë ka ua rreth të orës një nga Kruja. Me qarë ke qenë, kam qenë me filanë, s'ku qka, në morën, me nëtari, ka morën deklaratat, kam shku ku ka humur bukë ke panorama, a i ka thonë mu kanë fshi. Djali jot ka precedent më parshëm penal? Jo, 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 vetëm prej aksident. S'kur si të jetë si bi aksident makine. Asgjë tjetër? Asgjë tjetër. E një një Albert Zajt? E njof. Po. E njof, a kam takur asishe vetë pi kafe, mi fjallë. Po. Jo si kam shku me të ardhve familjare me të. Shum, por djali jot e njëte më shumë? Po. E njof shok më lajzë s'ku që njeftirë. Dhe për ta më ka zhu, një oficarët e policisë gjyqësore mund t'i bëjnë ta, se djali më kru, nuk shkam me morë pamjet filmike. E fot, aty më bashkëpunim me krimin. Vrasi me paramendim. Vrasi me paramendim. Ko qaj, ka fëmija i oficarë policisë gjyqësore, qa bëjnë? Pra të me e në të kërkoni sot? Qa kërkoni? Ku ka qenë djali më kru, filmimet. Ju e keni marrë vetë personalisht... Po t'i shkuet një brenare, pëse policia shtetit më vemu kontrat? Me duar në atë, me drana, me balona, me... Qarë jemon? Se kanë ardhe me drona, a? Me drana, në atën. Kriminali jemon nuk ka shtetë mërzët një, për të ketë shtetë që ka i merë ke panorama, i mjullë lokalin, kamrat. Po bizneset tjera e kanë kapur djalin tënë? E kanë kapë gjithë aty, ku ka levis ka zhjenë këtë kamra. Si ka mundësi, si kruja më qëtët mërenë këtë kamra. Po shkruj i prokurorët e, arres me bërë. Kanë morën pare, më pëllim vrasje, më mlonë që unim vrasje. Djali nuk po dorëzohet momentalisht, ju keni marë, po? Avokat, po. E i kam hëtë në gjyqë në apel, personalisht. Dhe nuk do e dorëzoni djali momentalisht? Do të marëj gjyqë, do të njekë gjyqë. Do t'i bëni publike? Publike, gjitha! Pamjet e kamrave sigurisë që të regojnë në orën 9:36 djalin tëndë, e të regojnë që është në, po, në Kruj. Kam shku i kam morën. Keni shku vetë, personalisht, po. Po nuk mi kanë thonë tjerë se këtë kamra është kryuja, s'ti japin, unë sim policë. Kërsa oficerin policisë gjysore pleca letra për merë lekti fut këtë gjepi në thotë Elmir Tufa, që unë më bamin me dëshmitarë në kryuji. Mu më akuzën, në mu më akuzën, po? E informator,
direkt nga drejtori policisë i përgjithshëm, ka raportu për parcela Hashashi, i mbo hasën me gjithë njërzit tonë, me nënë copë fshatat. Qëfar keni për t'ju thënë? Qa për me thonë? Që kjo informacion është i vërtet apo nuk është i vërtet? Nuk është i vërtet, do të drejtëm në përgjithë shumë policisë, do të ahok përgjyjë, medje të gjitha, ku mi ka dhonë lek, si mjef munaj, sa lek më ka dhonë, ku mi ka dhonë, qërë vendi, me qërë kam qenë? Pra të regoni qytetarve dhe po, banorve? Po, keni se unë me hikin banorët shumë, ko këtë nul, mi fjallë nuk më flasin, më kanë pasra Boris, përshëndet me dorë, më kanë pasra në kafe, të shimojnë kakën, ko këtë varë shumë. Për cilin arsye? Se për arsye se i espion, i e foks, na ke rëpartu, kjo është krim e krim, pësi i bashkëpi... Pësi i kanë bashkuar të dy këto informacione me njërë tjere? I kanë morë paret, nga fejtërët e policisë gjithësore, morën lek, për ne i bashkuar. Pëse se nuk më qitën muna, drejtori policisë, kjo i ka morë paret, kjo janë spion, kjo janë foks, kjo i rëparta. Pëse se nuk e sa për para, për i lidhë me qunit, për t'i lanë qunit vrasjen, për të më lanë gjakun, unë do t'i qëj plesht të anë një atita. Kuj do t'i qësh plesht? Kastratit, ja sa të mund 20-at, se në bas të datës e ashtu, do t'i qëj plesht, i kam... Do t'i... Për qa do i qëni plesht? Si e ta kuptoj publiku? Kam hak e do t'i hidhe. Boni be, ta shi me be, zakon? Be, deklaratat, filmimet që qënë e kam pasë në kruj, në gjyj, shteti e gje për dojë shteti, ju me mor lekt shteti, milion qënë e vrasjen. Më qesin e fotografin e qunit, ka 4 vjetë si më ka vdek, ma qesin në tori vrasës. Kush është ai që nxjerrin në foto? Vlaj. Nuk kjali. Është Elmiria i jo, që nxjerrin? Qa shteti, qa besim kam ke ky shtet? Ta e në kriminella. Pra nuk është... Ja, është qunit... Sjaroja opinion, kush është ai që nxjerrin në foto? Është qunit Ramazan Tufa, më ka vdek ka 4 vjetë. Nga se të ka vdek, o kujarë? Problemet më të vetë. Pra, shteti më thot mua ku kam pa aty, vrasi. Çfarë shteti është ky ta? Shtet lekësh. Nuk ka shtet, nuk ka drejtësi. Ju bëj thirrje këtë. Sa fëmijë keni? Popullit hik, ja shtetit mos të rikto. Çonë gocë kam të. Të keni pas dy djem edhe një gocë, tani keni vetëm ideale. Po. Çuni ka dy çuna, i mushë ka çu. Thot vras. Kush është ai oficer policie, grup hetimi, si ka bon çështjen, si më ka thënë tonë në këtë punë. Ata thonë lidh Audi. Audi. Audi që përdorte Albert Zaja dhe që ka pikasë më zotni. Ke shokti? Ende ai në të kë shkon në mish apo nuk ke shkon në mish shokti me pi kafe? Është normale. Nuk e njohim ton Albert Zaja na për vrasje e për djalë keq, domethënë fshati. Por Audi ati del në fjerë. Nuk di gjon të avertetu i shteti, unë kam problemet të qunit tim. Ta të avergifikuj komplet shteti. Qunin e kam pas nga ora 8, dorë në ora 1 në kruj. Me muaj përgjithsi shumë të madhe, po nuk ka drejtësi. Djali jot nga tregoj mesajet në telefon. Po, kret. Nga rëfeu dhe pjesën e numrave telefonit që ka përdorë edhe në WhatsApp, po. Edhe numrin tjetër. Na tregoj dhe pamjet filmike, na tregoj dhe deklaratat notariale që ju besoj i keni siguruar. Po i kam siguruar. Për të provuar që djali juaj ka qenë në prova në kruj. Atëherë i mbetet drejtësisë, i mbetet gjykatës dhe pas kësaj deklarate, shumë të rëndësishme tuajën dhe të djalit tuaj që është në kërkim, që të verifikoj të dhënat dhe të verifikoj çfarë lloj lidhje ka apo nuk ka djali juaj me vrasjen e Shkëlzen Kastratit. Po shkoj të marr kamerat aty, të verifikoj, unë jam i gatshëm, mu ku të më thoj avokati, dorëzohen moment. Shikues të emisionit Uniko, ishte gjithçka ne përgatitëm dhe transmetuam në dy intervista, atë të Elmir Tufës tashmë në kërkim me vendim gjykate si akuzuar i përfshirë në vrasjen e Shkëlzen Kastratit. Babain e tij, Bujar Tufën, i cili dha dhe ai versionin e tij të dëshmisë për vendodhjen e djalit, por edhe për akuzat që janë ngritur edhe ndaj tij. Ne do ta ndjekim këtë ngjarje në vimësi për të kuptuar se çfarë ndodh më tej dhe cilat janë provat e tjera që prokuroria i ka paraqitur gjykatës në raport me këtë ngjarje.
Me gjithë të dëshmi, ende mbeten për të sqaruar roli tre personave të tjerë të shpallur në kërkim. Kush i urdhëroi? A janë ata të përfshirë drejt për drejt në vrasjen e Shkëlzen Kastratit dhe çfarë rolesh kanë patur në këtë ngjarje? Kush është tjetër person i përfshirë në këtë atentat vdekjeprurës mafios? Për këto dhe shumë pikpyetje të tjera rreth kësaj historie, mbetet të presim zhvillimet nga hetimet e prokurorisë rrethit gjyqësor Fier dhe drejtorisë përgjithshme të policisë. Ishte ky emisioni dhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë do të shihemi të hënën e ardhshme. Faleminderit që na ndoqët.